Komiteti Ebraik Amerikan, një organizatë e njohur e çështjeve ebraike, priti mbrëmë këtu në Washington presidentin e Shqipërisë Bujar Nishani dhe shfaqi filmin dokumentar Shpëtim në Shqipëri, i cili sjell dëshmitë e ebrejve që u shpëtuan nga shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore. Kolegu ynë Ilir Ekonomi përgatiti kronikën. Presidenti Bujar Nishani erdhi në aktivitetin e Komitetit Ebraik Amerikan për të falenderuar disa personalitete hebraike që e kanë bërë të njohur Shqipërinë dhe rolin e shqiptarëve në shpëtimin e ebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Organizatat ebraike në Shtetet e Bashkuara e përmendin shpesh këtë rol të veçantë të shqiptarëve dhe vazhdimisht theksojnë se ky është një fakt që ende nuk njihet sa duhet. Jason Isaacson është drejtori i çështjeve qeveritare dhe ndërkombëtare pranë Komitetit Hebraik Amerikan. Thousands of Jews are alive today. Mira hebrejn janë sot gjallë, bota është një vend më i gjallë dhe më i bukur, si rëdhoi e guximit dhe solidaritetit të popullit shqiptar, tha zoti Isaacson. Risking their lives. Presidenti Nishani shpjegoi traditën shqiptare të mikpritjes dhe besës që bëri të mundur shpëtimin e ebrejve në Shqipëri. Plus Albanians. Për ne shqiptarët, miku është i zoti i shtëpisë. Çdo njeri në nevojë që troket në dyert shqiptare është i mirë pritur si mik, i jepet fjala e nderit dhe mbrohet nga besa. Fjala e dhënë mbahet me çdo kusht, tha presidenti i Shqipërisë. Albania was the only country in Europe to emerge from the Second World War with a larger Jewish population than before the war. This is because the Albanian people protected and sheltered Jews. Një film dokumentar me këtë temë që u shfaq për të pranishmit e tregon historinë e shpëtimit në Shqipëri me gojën e vet e brejve, të cilët mundën të mbeten gjallë si rrethoje mbrojtjes dhe kujdesit që treguan shqiptarët për ta. Orders from King Zog were to the custom officers, whatever the police at the borders, not to check Jews. Johanna Newman është një prej atyre që mbetën gjallë dhe që bën gjithçka për të njohur botën me shpirtin bujar të shqiptarëve. Ajo tha se sot ka një familje të madhe pikërisht në saj të shqiptarëve. Po të mos ishte për kushtimi i popullit shqiptar, unë nuk do të isha këtu sot. Nuk do të isha nën e katër fëmijëve të mrekullueshëm. Nuk do të kisha 14 nipër e mbesa dhe 13 stërnipër e stërmbesa, tha zonja Newman. Doktoresh Anna Cohen nga New Yorku, e cila u rrit në Vlorë në një familje ebraike, tregon një histori prekse. When I was a little girl, as watching the sunset. Kur isha vajzë e vogël, shihja perëndimin e diellit dhe gjithmonë vizatoja një anije të vogël pa njerëz, me flamurin izraelit dhe ato shqiptar. Kur nuk e mendoja se një ditë këta flamur do të rrinin pranë njëri tjetrit. Sot që gjërat kanë ndryshuar, do të dëshiroja të shikoja anijen time të vogël pa njerëz dhe me dy flamur, të mbushur plot me turistë ebrej. Do të doja të shihja ebrejt amerikanë të vizitonin Shqipërinë, të shihnin objektet e tyre të kultit dhe sidomos të restauronin sinagogën e Sarandës, një objekt i vërtet turistik, tha zonja Cohen. Në mes të duart rokitjeve, presidenti Nishani nderoi me medalje zonjat Johanna Newman dhe Anna Cohen. Për Zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, Washington.